Po, në fakt ju thoni që Zoti Berisha dështoi apo shkatroi Partinë Demokratike, por Zoti Berisha u rizgjoft në krye të Partisë Demokratike dhe zgjedhjet e 6 marsit ishin si një test i mbështetjes së demokratëve për Zotin Berisha. Sadi Berisha mund të bëjë çfarë të dojë, mund ta çojë edhe në zyrën e regjistrimit të pasurive të paluajtshme, mund ta regjistrojë në hipotekë, mund ta regjistrojë si trual, si tokë bujqësore, si trual ndërtimi, mundet madje, unë mendoj që do ishte më eficiente që ta bënte shesh ndërtimi, sepse është dhe në një zonë ku shkon metri katror, 5000 euro metri katror, dhe ndoshta dhe si që dihet tashmë, deri në ato nivele ka arritur, sepse ka dhe një plan studimi dhe bisedime të asaj partije që të kthehet në shesh ndërtimi. Çdo gjë mund të bëjë me atë parti, sigurisht që i duhet, sepse i duhet është në pikën e hallit dhe i duhet të kthehej te logo. Logo ishte i vetmi antiplumb për Sari Berishën për të mbrojtur nga breshëritë amerikane. Antiplumbi politik i duhej nëpërmjet logos për të veshur një lloj imuniteti dhe për të mbrojtur nga rrethimi perëndimor dhe për të konsideruar që ky po përsekutohet politikisht. Nuk ka zgjidhje tjetër, duke u vendosur kryet opozitës, duke thënë që po goditem si kryetar opozite. Në fakt, sulmi amerikan, britanik dhe europian nuk i nisi Berishës kur ishte kryetar, por kur ishte administrator dhe pronar në hije i kësaj partie.